Po tash problemi më i madh është te pjesa sociale, në kuptimin pensione. Pjesa sociale është zbërthyer shifra 35% sa që kanë konto. 31586 persona morën asistencë sociale prej servisë. Tash na po flasim për çet pjesë që mund të nxit reagim, mund të nxit krizë, nëse nuk ju bëhet një zgjidhje deri në fund muajit me marr asistencë sociale. Për shkak se nuk ka ligj janë dalën aty në me marr asistencë prej servisë ose prej kujdo qoftë. Pra, ajo çka qeveria e Kosovës nuk ka tash nuk e ndalo, tash ti vish kërkuar se në euro të bëhet ajo asistencë. Po, na po flasim për një situatë që po themi që ndalohet ti mirët ajo asistencë, mos keç kuptohet sikur se nuk lejohen si ata. Po flasim për një situatë. Po vetëm kërkohet konvertimi i valutës që mund bëhet në secilin institucion financiar. Po flasim për një situatë ku Serbia nuk po pranon. Nuk është çka. Jo, Serbia mas pari nuk po pranon me pru paret për mes institucioneve të licensune në Kosovë. Ku po shkojnë paret? Po. Travoj sot shkoj. Nuk ka sa ata nuk kanë komiçu. Po s'dojnë me ditë ka shkojnë paret sa pare. Po, të më kanë licencuar ku më çu në Kosovë. Në çelë. Pastaj ja bën me ashtu. Dinori nuk shkon në sa kush e pranon. Edhe një pjesë. Këto vakume që zakonisht janë bën aman të integrimit të minoritetit serb, kanë kulmuar edhe me zhvillimin e kriminalitetit në veri edhe me bashkëpunimin e shqiptarëve. Se nëse ka pas njerëz që kanë ditë me i përdorë këto kanale, se krimi i bashkon njerëzit, nëse dialogu pindon në shumë tema, në krim, është emrusi për bashkë. Ne këto kemi pas, mos të harrojmë edhe njerëz që e më përfolë dhe tapër në pushtetin, të cilët kanë mujtë... Cilë është përfitimi i strukturave kriminale? Momentin që nuk zbatohet ligjin, momentin që ka kësi hapsira, po, në momentin që ka kësi hapsira, ne kemi pas edhe media këtu që kanë përfitu me regjistru për mirë i këta timeve të azam, janë regjistru në Serbi, kanë gjithë... Momentin që... Oj, ambasadori ka marrë pare për Serbis. Cili ambasador? Martin Berishaj. Po. Edhe? Media, të sepe përmend media të kërë i ki ambasadori. Ka marrë edhe, mos ka marrë dinar. Cilat media në regjistru në Serbi për mirë i këta timit? Pse mes me... Pse përmende mediat, gjithë luftën të mediat, e kënjë në shtetit. Ka qenë një individ që ka prezentu një kompani të e për të madhe, që mund të ketë... Po fletë për klanin, apo? Që shë pa ta e emrin, një këtë dit ashtë, së më kujtot e emrin. Dhe për klanin? Po, për klanin që bë problemi, që kështë e dyshime... Për një këtatimit e ka bëha? Që kështë e dyshime, që ndër të tjera është edhe shkaku që me përfitu prej si biznes. Pse se ka djek ligjërisht personin nëse ka dashtë me një këtatimit se evazionit fiskalove e përpenale? Pse se ka djek? Atër duhet me shtru pykje, po duhet me shtru më repitje e cila është e vërteta. Apo qëllimet tjera dash nuk është tema këtu pse... Cila është qëllimet, hajte tash ti pikontestojnë evazionin fiskal, cila është qëllimet tjera puna kanaleve që tema tjera që nuk është... Kanale televizive po flasë, për Art Motion, ku e diju në Arena Sporti e këto tema. Pra me marrë diçka ma lirë, po me marrë diçka ma lirë, si biznes i registru në Serbi, për me e shqitë në Kosovë ma shtrejta, i bjen kjo. Qka është kjo, shmangja? Ma shdojnë me u bo, për nuk është shmangja tatimi. Me blej ma lirë, dikun nuk është shmangja tatimi. Po du me asë, nuk është tema kjo, do me thonë, si përmen e mediat edhe po du me bo avokati media, se vetë jam pjesë e media, u kam medium edhe nuk dina i medium që është registru në Serbi për mi tatimi të Kosovë. Me dokumenta sërb, diqa ka. Dhe tash përflasim... Dokumenta sërb, u koni pronar, për që është jetë caktume, e thabë operacionale të interesit të biznesit, po nuk u konë për mi i këtatimit, që është e thakve. Se kërë të gjevdeti, për mi i këtatimit, dikush me nënë që edhe reporteri, edhe frontonlajni, mund të bove primit.